llogarisja. Droni, si u ndjeve, domethënë që e pe, domethënë që ishte nga ai dhe në të njëjtën kohë. Droni ishte prej vllajt, Deti. Po. Edhe shkruante Piro and love you. Do what got you here. Që bëja atë çfarë të solli këtu, domethënë për muzikën. Ju ndjeva shumë gjëra njerëshi. Shumë gjëra njerëshi. Të të sa diferencë moshe keni? Nuk kemi shumë, domethënë është. Jeni moshatar, po. Edhe unë. Jemi moshatar. Por veç janë sa gjëra dhe ndaj mendoj që ky për mua më tepër ka qenë një udhtim personal se sa një strategjik, po, sepse u kapen në disa situata, u gjënde më saktë. Kishte, domethënë kur këto ditë që kam qenë këtu edhe kam denjur, kam menduar, kam thënë po pse, po nga ka ardhur gjëja. Se edhe kur e kam një debat për shembull me Donën, them nga mbiu. Po. Edhe Jo, në mendoj në këto çështje nuk besoj që ka një arsye nga vjen. Lin nuk e çaj bën, e kupton? Jo, te unë e ka dhe unë mendoj diçka tjetër pastaj. Që si publik, ndoshta, po të isha jashtë, mund të thoja edhe këtë që ose e kam dhe të vetja. Unë për shembull, nëse do ndjeja një boshllëk nga dikush tjetër, nga ai, do i gjeja te dikush tjetër situatën. Nuk do të trazoj sinqerisht. Thash thjesht si publik ose edhe unë për shembull, nëse nuk do isha rehat. Se s'do edhe të japësh informacionin gabim. Ti je i kujdesshëm me fjalët, po që mendoj që problemi nuk fillon këtu. Fillon jashtë. Po, mendoj unë, logjika ime. Domethënë duke ndenjur edhe duke arsyetuar i di disa, domethënë që i kam ditur edhe jashtë, disa gjëra që domethënë nëse unë e dua diçka duhet ta flas atë gjë, ta kërkoj dhe të them kjo është ajo gjëja që unë ta vë në dukje. Dua. Edhe unë tek gjëja me Indrin, unë nuk e di. Nuk di asgjë. Fundja këtu janë 3 muaj. Dhe unë se di sa është fati i Indrit në këtë lojë, sa është fati im në këtë lojë. Po. Nuk di asgjë, edhe nuk do kisha dashur në asnjë moment të pengoja se e di që ai vjen ai dhe ka në mend gjatë gjithë kohës edhe çuni, se s'është vetë. Jo, patjetër, okay, por mos e vendos veten para përgjegjësisë, para një përgjegjësisë që s'të takon ty, Ti ke përgjegjësinë tënde në këtë mes. Te kjo imja, sepse atë po them. Atë përgjigjet vet Indri me veprimet me se si e sjell ai në jetë këtë gjë, nuk ka lidhje që ti duhet mendosh që ai Jo, absolutisht. Ka një fëmijë. Atë gjë po them që unë nuk dua absolutisht atë ta ndikoj, ose nuk dua, ama nga ana tjetër edhe mund të thonë njerëzit pse se lë gjën të rjedh, shife vet, po jo, sepse ai personi jashtë, për ne jeta është kjo, për personin jashtë jeta vazhdon. Po. Edhe është normal siç ka qenë. Edhe qoftë edhe një përqafim, unë e shikoj si thik. Po. Është diçka shumë e madhe dhe unë ndaj e kam ndier veten shumë. Sinqerisht unë mendoj, prandaj I thash dhe thonit që jo, nuk e krahasoj fare situatën tënde me situatën e Anit me Olën. Normalisht është 10 fish më atë që po them. Që edhe pse kemi thënë në fillim që ta lëm situatën, të shohim si do shkoj, ajo gjëja është aty. Është aty dhe ndoshta ne mund ta injorojmë 1 ditë, 2, 3, 4, 5, po te 6-ta do ndodh një përqafim tjetër, do ndodh një moment tjetër. Edhe unë nuk mundem të bëhem, e shoh veten time pastaj të bëhem egoiste që të them unë nga ana ime po e lër këtë gjën të rrjedh, ta shoh si do shkoj dhe ai personi jashtë ta shoh. Është të luash me 2 linja pastaj, nuk është. Edhe unë nuk e dua atë gjë sepse
e di sa do më dhimbte. Merr kohën tënde, gjëja që se neve jemi kod që flasim, e kupton, nuk Jo, jemi unë në lëkurën tënde, është që tjetër. Unë e Merr di kohën gjën, tënde unë e di gjën dhe që duhet të për bëj. pjesën tjetër, edhe për këtë gjë, qëndro e ftohtë në mendim, pastaj se çfarë do vinë ty emocionalisht për ta bërë apo çfarë ndjen ti të bësh pastaj. Shiko, mund të flas edhe kotë, Është se gjë tjetër. ai personi jashtë mund ta ketë marrë vendimin Po. e vet deri Po. më tani. Edhe unë nuk do t'i vija çfaj, po fare. Se mendoj si të kisha qenë vet. Pavarësisht çdo lloj problemi që ne Mund të kemi. mund të kemi, e shumë gjëra. Do me thënë, unë mendoj që çdo gjë ndodh për një arsye, mendoj që jam shmangur disa tematikave duke, siç e mendoj të gjithë, ka shumë çifte që mendoj e kalojnë këtë gjën që i shmangen disa Gjërave që janë tematikave aktuale, por që shumë të mëdha me thash, frikën që unë s'po e realisht e flas. gjej problemin, të thash, si publik, si një njeri që do shikonte nga jashtë, dhe personalisht mendoj që problemi nuk vjen nga këtu, por vjen që nga jashtë. Jo, absolutisht. Kam ardhur në pikën se di që po mendoj vetëm, do me thënë këta njerëz, po mendoj mamin, po mendoj babin, vllajin tim, normalisht edhe peshën e fajt që kam përkundrejt atij personi, se sido që ti kemi pas muhabetet. Është shumë situata e çuditshme, më kupton se unë do doja ta takoja, të flisnim, të sqaroheshim, Besoj ke kërkuar takim? të kishte takim jo, po diçka tjetër, të kishim qenë jashtë, ndaj unë atë flisja dhe me Jonidën që është shumë e çuditshme se të kisha qenë jashtë, kjo situatë nuk do kishte ardhur. Sepse në momentin që unë jashtë për shembull e kam vënë re që dikush e ka një lloj pëlqimi ose E ke shmangur? Jam shmangur. Komplet. Në rrjetet sociale s'bëhet llaf, e kam thënë, nuk e di se ku t'ja, unë s'kam asnjë çun shok jashtë. S'kam asnjë shok që të jetë çun. A mendoj që kur ka qenë problemi sikur i ndjerë, sikur shmangje çdo gjë, thjesht sepse respektoja atë gjën dhe jo ndjenjat e tua. Mendoj që kanë qenë disa gjëra, sidomos... Jo, pa futur thellë dhe personale, si përfaqësore. Deri diku po, edhe ajo, jam... Sa vite kishit bashkë? Një vit e pak kemi pas. Ai ka pasur disa gjëra të vetat që në mënyrë që ti respektoja, se s'dua dhe ti hyj shumë thellë. Po, jo, të thash mos. Po. Jo, të ishim bashkë edhe ta kisha thënë, po nuk dua që gjëja të marrë dhënë. Po. Duke pasur disa dëshira të vetat, unë për t'i respektuar, ato dëshirat e mia pastaj nuk, jo, se nuk janë dëshira, janë ca gjëra që unë i dua për të ardhmen time. Jo parime, po ca dëshira që unë i kam për të ardhmen time, që mendoj shumë goca i kanë, mendoj shumë goca i duan, edhe i kisha vendosur një lloj, okay, do t'i flasim më vonë. Nuk po e them këtë gjë si justifikim hiç fare, ama po them që të qenit këtu brenda që ato ditët e para që flet me njerëzit, që të bëjnë pyetje, ti ke kohë dhe ri dhe mendohesh, se je vetëm me veten tënde. Po. Edhe thua, unë dua të bëj një gjë, dua të bëj 2 gjëra, 3 gjëra kur të dal. Edhe kupton se sa rëndësi ke të jesh me veten tënde, më kupton? Ti jesh i qartë, ndoshta, korrekt. Po. Qartë. Ai i ka dashur që, domethënë, ka dashur, si ka qenë, se për shembull, unë kur i kam thënë të dashurit tim që do futesha këtu, okay, me shumë qejf nuk e kishte, drejtën fare. Po. Me shumë qejf nuk e kishte, por donte që të mos të më pengonte mua për gjërat që unë dua të vendos për jetën time.
Po. Normalisht duke e respektuar atë, por ai nuk është se ka qenë dakord. Po. Më mbështeste, por jo të më bënte tifo edhe ai për shembull, okay, nuk është se ka qenë plotësisht dakord. Edhe me mua ka qenë njëjtë. S'ka dashur. Pastaj më vonë më ka thënë bëje. Se edhe nga droni, patjetër ai ta ka dhënë mbështetjen e vet. Po. Por droni nuk ka shumë ditë në fakt. Droni ka ardhur mbas zjarrit. Një ditë mbas fitës së zjarrit. Ka ardhur ditën që ne bëm tokën. Po. Por unë e mendoj donë si tisha, unë nuk e di. Nuk e di, unë mund të dal jashtë, ndoshta edhe ai me veten e vet ka reflektuar dhe mbase do të flasi, edhe mbase disa gjëra fliten shkoqur tani. Nuk e sinqerisht nuk di. Ishte një gjë, mos e rëndo veten, sinqerisht, mos e para një çado lloj gjë, qoftë edhe gabim. Domethënë në fund të fundit janë ca gjëra, domethënë që ashtu je ndjer, ashtu i ke bërë, ndoshta mos të pengoj edhe për lojën më tutje. Sa di. Mos e rëndo veten. Është shumë. Se okay, patjetër që kjo gjëja jashtë edhe mund të mos pritet mirë. Se tani nuk se jam duke të thënë po, vazhdo se Shikoj, të nuk them jam të duke të thënë drejtën, këtë gjë. po mendoj, mbase më ka ndikuar një çik edhe të qenit në Angli, të mos dëgjuarit shumë muhabetet e tavolinës këtu. Po nuk kam menduar shumë për pjesën këtë po them, që sido që t'jetë. Kam menduar gjatë gjithë kohës mamin, babin, vllajin, ato të shunin jashtë, si e ndikon e gjithë kjo gjëja dhe unë e shikoj kështu, në momentin që ka një afrimitet dhe të mos ja vënë një emër atij afrimiteti, duket, dhe personi ndikohet, sido që t'jetë puna. Duket edhe interpretohet në disa mënyra pastaj, ose në... Duket. Nuk është se si avure ti emrin edhe nuk e kuptojnë njerëzit. Pikërisht. Nuk është e nevojshme unë ta bërtas atë gjën që unë e ndjej dërërë kështu. Mbas edhe gjysma thotë që po e bën për lojë, këtë se di. Aman, le ta thon. Se nuk është se të shoh unë në sy tani edhe ose të shef tjetri. Mirë. As më ndikon ajo pjesë, le ta thon, po unë mendoj, ose unë të paktën unë e kam ndier vet, do me thënë që dikush të më tratoj. Dhe nuk do kisha dashur në asnjë moment ta bëja. Dhe unë nuk mendoj që tradhti quhet momenti i puthjes. Po. S'është tradhti puthja, do me thënë janë shumë gjëra më para dhe nuk dua që ta zvarris gjën deri në pikën që e zëm se unë jam 3 muaj këtu brenda, ose e zëm se jam dhe 2 muaj. Gjëja do flitet më shumë, do evoloj më shumë, do bëhet më buj, Po jo, edhe vetë bashkëtesa këtu nuk ta lejon dot shmangjen. Shmangjen, jo, po dhe të mos evoloj. Po, të evoloj gjëja. Po. Qoftë për mirë, qoftë për keq, si unë se di, po thjesht nuk dua, e thash, në fillim mendoja gjatë gjithë kohës të them këtë gjë do e them gabim, ta bëj këtë gjë do e bëj gabim. Tani e thash nuk dua ta zvarris, gjë nuk dua të mbaj njeri kështu në ajër, pezull, aty jashtë. Nuk po them unë se di si do më shkoj gjëja me. Do me thënë te kjo pjesë më nuk hyn indri. Jo, po te kjo pjesë nuk hyn më indri. Do me thënë te kjo pjesë jam unë me veten time, se si unë e shoh. Unë për shembull nuk e di se si do ta shifja nga jashtë. Tash nuk ai ndoshta disa gjëra si kupton, si